Pavlin, si ka qenë zona e Thethit këtë sezon, të paktën deri në këto momente, përsa i përket të numrit të turistëve? Do të themi që sezoni mas pandemisë u rikthy realisht mirë, sepse duket që ato të rritë që po vinë me ecë këtu mrapa, unë kam një grupë spanjol që sa po më rinë Thethë dhe do vazhdoj ecë për 7 ditë. Ka pas shumë lëvizje si nga të huje dhe nga turista venas, me thonë drejtën. Dhe... Kur thua shumë, po të krahasojmë me vitet e kaluara, pak të në dy vitet e kaluara, po para pandemisë, si është trendi? Du të themi përsa i për të ketë këtu është këtër 2019 edhe një herë, bilesë edhe ma mirë duket, sepse ka dhe shtetet tjera që, nacionalitetet tjera që janë shtuar nga linja mesme, nga Dubai e këto, edhe nuk ka pasur ankesa këtë sezon në këtë. Bilesa, ne për në Arte Bujtina përbimin halë nga njerëmi, u thonë njerëzë që s'ka vene, realisht, sepse ka gëgja kërkesa. Dhe më shumë janë të huaj, turist të huaj, apo vendas? Të huaj, 85% besë që janë të huaj, po funjavat e këto ka dhe vendas gëgja shumë. Po, përse preferohet Thethi? Si shpjegohet që është edhe më mirë se 2019-a? Du të them që në bas dy viteve që njerëzit kanë qenë po thuj se mërën po aktivitete, po gjana, është vetë mja mënyrë që me testu edhe veti në është ta se janë mirë fizikisht, me ndërishtë dhe dalin për ecje në natyrë dhe, ja, këtë rëndë po vjenë rritet sa më shumë besoj.